إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درسنا خلوم فلم بر توحيد إذا فلم بر شرك edhe thamë këto të ditë temat janë të lidhëta njëna me tjetër. Sot kina me folë për një punë që është lidhë me shirkin. Dhe thot e ka këj shirkin e ka që atin nga të. E shkallë Allahu më gjelalë në rrumë për i kësajnë. Thot el khataru el rria, ku e inë në humin e shirkë. Thot rëziki i syefatsis. E syefatsia është në gjithë me shirkin. عن أبي سعيد ابن فضالة رضي الله عنه قال ترسبتوت بكتي صحابيه تندرشم سي كان دجو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دوكه ثون اذا جمع الله الاولين والاخرين كورتي باشكون الله ذو الجلال تبار اذا تمرات كوشان تبار كوشان تمرات اي باريا استادمي عليه السلام اي مرامتي كوش كان مخون Allahu Alem, isha Allah nuk i mrejnë atë mramë. Të mramë të janë njerëzit ma të këqin. Për atë asfjë dhe bëndë më kiameti. Kër mesin dhe tëtë si përfasin e tokës, njerëzit ma shkazdin, asë fjallë në Allah me përmen, atëre ma kiameti bëndë, isha Allah, Allah i nuk në bashkon me të. E thëtë, kër ti bashkon, Allahu dhe gjelalë të partë, edhe kër ti bashkon, Allahu dhe gjelalë të mramë. Në qëtë dhe tëtë, ku në mahsher, dhe thot, ditën e kiametit, la rejbe fihi, në të cilën ditë nuk ka dyshim, një ditë ka marrë dhe e ditë. Na da munadin, ka marrë, thot, një thirës edhe ka me thirë. Men kjane eshreku fi amelin, amilehu lillah, kush i ka bon shok, Allahut me një punë që e ka bon për Allah. فليطلب ثوابه من عند غير الله لتاليب ثوابين بيچاتيناش كاي كابو شوك الله بيچاتيش كاي كابو شوك الله فان الله اغنى شركاء عن الشرك سي الله ذو الجلال اش ما اي باسوري شكا ما شومتي ايش پربلن چاتو شكا يبوهن شوك ريفال الله. A për mujni me mërë veshë që ta shkëtë me parë? A banë me kalëzu kështu shqipë, Allah ka të marë që. Për shemë, shkon ti me bo një kontratë. Kur shkon me bo atë kontratën, ati gazdalarë janë dy veta. Ha? Dy gazdalarë, nuk kam një, për dy janë. Edhe ti me tu ditë e banë kontratën. Edhe këto gazdalarë, mes veti i kanë ato raportet, ose janë gjysë me gjysë, ose 30 me 70, ose 50 me, ku e dy në qysh i kanë ato kontratat, ama ti me të ditë ke bënë dhe thot kontratë. E kemi qarë? E tash, me dikanë kër ti esh ortakë, a kër ti esh shokë në biznis, ashtë i gjimërë. Për shumë dhe banë një biznis, dhe, a me, meri ti 70% dhe 30% për marë. Ose merët i 80%, mu e lemi 20%. E qaj që është ortak me Allahin, Allahin është ma i pasën. A i shka thot, a i ka bërë dikush t'i punë për t'y dhe për mu? Po, kejt merët, i unë e s'pëndu. Dhe thot, Allahu dhe gjilal, atëre i qëndu, nuk donë kur gjo hiqë. E atëre dhe thot, kur Allahu dhe gjilal, atina ortakit vetë, në udhu billah, a këta në udhu billah, ja lënë se vapin krejtë. Atër e për kujna dushpilip të i sevapin, api Allahit, api atina shkaj ke bojë, ortak Allahin me ta. Thot, hadithi, jo shkollipi për atina ortakit, për Allahit s'ki, se Allahja ka dhonë atina krejt. E amun është me lipën për da një kujna, shkaj ke bojë, shok me Allahin, nuk mun është me lipën. Qysh i bjen kjo pun? Kjo pun i bjen, me sela, unë e përdu me arë më falë në gjami. Për ka po vjenë më falë ti në gjami? Për Allah. A kemi qashtu.
Ama në gjemi ati, ka arda një hoqë, ose ka arda një kolegë, ose ka arda një kush ka din, për shemëll, me lezu Kur'an, e tash, unë e shka po du me bo, po du me dredhu zoni pak ma mirë, po du me lezu pak ma gapë, po du me nejtë në ruku edhe në kjamë pak ma shumë, për shka, që i kemë e thonë, mashallah. I këta kush e din një jetin Allahi, që ajna i din një vëzejnë, për ka e të falë, e të falë ti për Allah, e të falë që me të po da një kush. Atëherë punën tonë e ti e bone pak për Allah, pak për këtë qetërin këto, për këtë shokin që ka e ke bone, shok Allahi. Ama në këtë punë, Allahi nuk ka nevoj për shështin. Për këtë asyje, ka orë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, namazi ma i miri, cili është namazi natës, kur nuk shef, kur kush heq, nërësir, shka falisht ti, kur kush nuk shef, pëse se ata së ne banë për rja, së ne banë për mi kalzu dikuna që jetu falë, për e banë vështë se për Allah. E për këtë arsye, krejt punët e tona, të cilat na i bojna, ne udhu billah, me bo me nahin e shejtani, me nahin që kjo, që e fatësia, prishët. A tërmet pas e va për heqë për para madhinsa Allahu dhe gjilal, se kërë shka e ka transmitu dhe thëtë këtë hadith, se i dibën fëdale për i pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. A e këna qartë këtë hadith? Këtë hadith dhe thëtë e kanë zirë imam Tirmidhiu, ndërsa Shia Albani, rahmetullahi aleyhi, ka thonë apëtën, ashtë hadith i fort, dhe thëtë, pse pra të rësfje se njerëzit të cilët janë në këtë sened, dhe thëtë janë për njerëzive të fort, edhe ka thonë që kja hadith ashtë i hadithave të forta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. An Said al-Khudri radiallahu anhu, transmetohet prej Said al-Khudrit radiallahu anhu, i cili ka thonë, kharëgja alejna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu në të dhakeru el-Mesihu dëgjali. Thot dul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ana ishmi të folë për dëgjallë. Ha, dhe thotë, Said al-Khudri me shok qërë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për bojnë muhabet punën e dëgjallë. Punën e dëgjallë të vëzën ashtë rishtim. Veç me di muhabetin e tina atë rishtim, e le mo me pa. Isha Allah nuk taj ban nasib me pa dëgjallë. Pse, i të rishtushëm me veprat e tina, me punët e tina, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kam su shokët e vetë, që helbetë me bo me dalë dëgjalli, që shmurujt e që shmumbrojt, dhe thot për tina. E tash, shokët e tina, për bojnë muhabet, punën e dëgjalli. Edhe kur dur për Ameri a.s. i pa këto, për bojnë muhabet. Qëfar muhabet i për bojnë muhabetin e dëgjalli. Ashtë e qartër që do? Fekal, tha për Ameri sallallahu a.s. Ela ukhbirukum, bima hua ëkh wafu alejkum indi minel mesihit dhe gjallë. Apo kini qef mi u kalzu për një pun e cila ashtë hala ma të rishtu se sa puna e dhe gjallë. Subhanallah. A pas ka të të dhe njësen, qka ashtë hala ma të rishtu shme se puna e dhe gjallë? Po ka. Fe kulna bela ja Rasulullah. E tham na po i dashmi zur. Mas i pas ka njësen, qka ashtë hala ma e të rishtu shme se puna e dhe gjallë? Kalzojna i pra neve ata. Fekale, tha për nga mejë sallallahu alaihi sallam, e shirë kullë kapi, shirë ki im shef. Ha? Shirë ki im shef, shka koka? Riaja. Riaja, apo syë e fatsia, shqip. Shka i vjen kjo? Dhe thotë, kur ta punësh një punë për Allah, pak me punu edhe për njerëzit, me të livdu njerëzit. Ha? Që kjo është shirë ki im shef. E cila e prish punën kejtë, e cila është halau ma e rëzikshme se puna e dëgjallë. En jeku me regjulu, që rështaj përshpjegon për nga meri sallallahu a.s. Shka kjo shirkë i mësheft? En jeku me regjulu, ju salli, të qohët njeri për më falë, fe ju zejjinu salatehu, edhe thot e zbukuron namazin e vetë, për shka? Lima jera min nëdheri regjuli i lejë. Kër e pa se njerëzit me këshirin këta që po falet, kja nisi me zbukurue namazin e vetë, pëse se ato peshofin që kja është duke o falë. E qëta e qëki një jeti, shka në zemrën tonë, shka nisi me zbukuru ti namazin,
Për ka e zbukurove? Nuk e zbukurove më për Allah, po e zbukurove për ka? Për njerëzit. E qëka është ajo? Që e fatësia. Dhe thot me bo një pun që me të po njerëzit. E jo me të po Allah. E isha Allah, Allah, këtë gjilë në arruë. E për këtë qështje dhe thot kjo një pun e mëshetë. Mrejnë anë zemë. Pse se puna do këtë taman që jetë e mo për Allah, anë realitet në zemër nuk e ki për Allah, për e kije për me të po njerëzit. E kjo është shirkë i mëshetë, është hala ma keqë sisa dëgjallë, isha Allah, Allah, këtë gjilë në arruë. Po ashtu këtë hadith e transmeton Ibn Majah, edhe për këtë hadith që Albani dhe thot, ka thonë dhe thot që ashtë prej hadithave shnosh sahih. Apo mujni me vrejt një sen, shpesher për vjen me përmen që që Albani ka thonë, që Albani ka thonë, që Albani ka thonë. Ha? Dhe thot, që Albani o vlezen, a konë mu hadithi i shekullit 21. Ska pas të në bod, një matë fort, shka i ka njoft hadithin, se sa që Albani, dhe thot, shekullit 21, i cili nuk ka konë Arab, i cili a konë pishkodrës. Po, i vogël ka shku, dhe thot, Damaskin e sotit, ma se ne dhe thot, a konë profesor Universitetin e Medinës, ma se pi profesor lëkit Universitetin e Medinës, ka arë, dhe thot, një ordanin e sotit, edhe non stop e kanë maltretu, e kanë torturu, e kanë golpasu, shate, se kanë janë rahat. Pse, se sa ma shumë shka të hipsh në gradat e ilmit, edhe sa ma tepër që nuk i nështrohesh, dhe thot, as mretnive, as politiqarëve, po e full veç drejten, atëre ki probleme ma shumë. Po ki ka te kalu kreta ta e Allahu dhe gjilal e kanë ngrit. E kanë ngrit për mi mretnit, e për mi pasanik, e për mi ketë. Dhe thot, njerëzit që kanë jetu në kohën e tina, e sot abonë që ketë du njoja. Shka shkun për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pa e përmenë ata, qare në kashtë. Pse se e ka bo një pun për Allah, inshallah Allahu dhe gjilal e në gjallë me pejgamberin e me shehit edhe me burat e mija. Kja hadith të cilë dhe thot e transmiton Ebu Sejid e Khudri, po kalzon që si ta bajsh namazi për me të po njerëzit, no, bane shirë. Ska ma pja ti namazit kur gjo. Më sprit pi Allahit se va, po shko prit se va pi njerëzit, a njerëzit dhe të në gjikimit nuk mujnë vetin me kutalis e i le mu ti e me të kutalis. Inshallah Zotin Aru. Qiki Ebu Sejid e Khudri ashtë interesant. Ashtë pi sahabëve dvogët për nga merit sallallahu aleyhi sallam. Sikur shka thamë për Abdullah ibn Omerin, për Abdullah ibn Abbasin, për do sahabit dvogëli, dhe thot edhe kja pi sahabëve dvogët. Ka lindën 10 vjetë para hijgjëritit. Dhe thot, kër i kërë për nga merit lëki për nga merit sallallahu aleyhi sallam, për afërsej shlitin e tretë, dhe thot ki ka lindë, po kun Medinë e ka lindë. Dhe thot nuk ka lindë meke, si kja konë Medineli, për atasyje se kja ashtë prej fisit Hazrec. Na tham se në Medinë janë konë dy fiset mëj. Ausi edhe Hazreci, e kja konë dhe thot prej fisit Hazrec, prej kabilës Hudri. Dhe thot prej kabilës Hudri, edhe e ka pranu islamin kipë, e ka pranu islamin edhe baba i vetë. Dhe thot se baba i vetë a konë burë, dhe thot kja konë fëmi i vogël, kër ka arë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam Medinë, se i ka pasë, i ka pasë dhe thot për afërsisht 10 vjetë. E masanena kërkarë për nga mire sallallahu aleyhi sallam në Medine, a zhvillu e dhe thot lufta e Bedrit. Dhe thot kërë a zhvillu lufta e Bedrit, ki ka pas 12 vjetë. E masanena qatë luftën e Bedrit ka morë pjesë baba i tina. Dhe thot i cili e ka pasin e Malik i bën Sina. E që i Malikit dhe thot ka morë pjesë luftën e Bedrit dhe nashë pjesë sahabve dhe Bedrit për të cilët Allahu të gjelani ka thonën i emelu ma shenton. Punoni që ka ndoni. Se unë javë këmë fali juve. Dhe thëtë që atë shka ka morë pjesë të luftën e Bedrit, 317 sahabë janë konën, dhe thëtë janë konën pi Allahu dhe gjilarë të paqët. Shka dëni punoni se unë javë këmë fali. Masën e mas luftës Bedrit, abo lufta e Uhudit. Ki luftën e Uhudit i ka pas 13 vjetë. Edhe ke po do gjemë, më të shka shlojnë 7-13 vjetë, mashallah, abdo një thëtë bomë sa më mdenë. E ki ka ardi, ka thonë pejgamberi alajhissalam, po duhet më morë pjesë luftën e Uhudit. Se lufta e Uhudit ka qenë rrezik, se kanë ardhur të thotë mushrik pi Mekës me sulmu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Uhudi 7 kilometra është i qytetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mo, kufi, ka ardhur te shtëpia.
Edhe ju ka dashur se cili njerë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po edhe pse ju ka dashur se cili njerë pejgamberi nuk ka thonë si Hitler. Shka i ka morë edhe fëmijët, mi qunë fram. Ja, ja. E ka këshirë, ka thonë, ja, hala, nuk jeti për luftë. E ka këthit e masë. Edhe këta, edhe do sahabi qërë, një ditë që ka kalzova që i kanë shku, i ka thonë pejgamberi të stafë, ja, i ka këthit e masë. Edhe këta e ka këthit e masë. Masa njëra, dhe thotë, kura bon lufta e hendekit, ma bon burë, e ka thonë që taj mund është me morë pjesë. Masë luftës hendekit, krejt lufta, që kanë zhvillu në kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë përmi se 10 lufta, në të gjitha luftat ka morë pjesë. Ebu Sejid, El Hudri, dhe thotë, ka morë pjesë në përket luftat me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe akon komandant, dhe thotë, komandant ushtarak. E ki ka posë, dhe thotë, kohë, që shme thonët, me nejtë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe transmiton 1170 hadise. Dhe thot ashtë për sahabëve të cilët transmiton hadithe shumë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka transmitu hemene 1170 hadithe, edhe akon dhe thot për sahabëve shka kanë buë edhe për sahabëve të mëjtë, suko për Ebu Bekrit, e për Omerit, e për Alijës, e për Abdullah ibn Jabirit, dhe thot për plët sahabëve të mëjtë, dhe thot kanë buë, ama edhe për këtina, ama së njëna, shumë veta dhe thot kanë morën ilim. Akon njofës i mirë i Koranit, njofës i mirë i hadithit, njofës i mirë i fikhut, i cili dhe thot ka ditë me nëmë fetfa, mas vdekis për Amerit sallallahu alaihi wasallam, e në vitin 74, të hijretit, ka ndru jetë, në qytetin e për Amerit sallallahu alaihi wasallam, vorin e ka të Bekije, dhe thot vorët e Medines ku janë, pi që shme thonë gjamiës për Amerit sallallahu alaihi wasallam, ma që taj vorët në gjithja, me gjamin e për Amerit sallallahu alaihi wasallam, e që ati janë vorës për 10,000 sahab, dhe thot të qatë vorët, e njën dhe ato 10,000, ashtë edhe Ebu Sejid, El Khudri, inshallahu dhe gjelar, na pjek në gjenet me ta. E ki sahabi i madh, dhe thot, e transmiton që të hadith të cilë e spjegu. Masën e, ashtë një hadith halama i trishtipsh, për punën e sjefatsijës, rjajës. Këtë hadith e kena spjegu një dit, po për atrasfje që i këtë bëjt, dhe thot, me këtë temë, ki djetori apat e ka përmend, dhe thot, këtë hadith. Edhe shpesh herë për shembull, një hadith përsëritet në më shumë kapitina se i kap më shumë temë. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia pi mucizeve tina çka kanë, e ka pas Jawamiul Kelim. Me pak llafe ka fol për shumë sene. E kur i shef për shembull hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, llafe ka pak, ama ka shumë kuptime. E për atë arsye do thotë ti e ka shtinje, do thotë edhe këtë hadithin këtë temë. Thot an Ebi Hurejrete, radi Allahu anhu, transmitohet prej Ebu Hurejres, radi Allahu anhu. Na që shtam Ebu Hurejra që i ka emnit? Abdurrahman e Dousi. Abdurrahman. Se kje pas ka posi emnit? Abdushems. E ma se kur ka olë me dine, për nga mirë jasë njëm, ja ka ndru emnit, thujnë ja ka po emnit Abdurrahman, disa thujnë ja ka po emnit Abdullah. Pak ka nejtë me për nga mirë sallallahu alaihi sallam, pa ashtë për sahabë që ka mas shumëti, banë rivajet, hadithet për Amiri sallallahu aleyhi vësallam. Ebu Hurejra për thot, se mi'tu Rasulullahi sallallahu aleyhi vësallam, e këm dëgju mune për Amiri sallallahu aleyhi vësallam të thonë, inë awëlen nasi juqda jaume l'kiameti aleyhi, njeri i par i cili ka më morë në pyjtje, apo kam ju dhonë, gjykime apo vendimi, në ditën kër dalën për para Allahu dhul gjelal, rajulun, ustush hide, fa u tje bihi, një njeri i cili ka ra shahid, shahid për dhe, a ka vdekje matë pasër edhe matë mirë se sa me ra shahid në rrugën Allah, nuk ka. E thot, kanë me pronë këtë, që ka ra shahid. Fe arrefëhu, një amehu, fe arrefëha. Edhe kanë me u kalëzuhet dhe thot, një metër, cilat një metër dhe thot, i ka e shahidi edhe i ka morë vesh. Fe ma amil të fiha, e kam i thonë, shka ke punu ti? Kal, ka tel të fike, hatta ustu shhittu. Ka me thonë, kom liftue në mënta me zëtë, tek të disa rash shëhit. Ka me thonë, Allahu ke dhebë, rrejtë, për rrejtë. Lakinne ke ka tel të lijen ju kalu gjeri. Thëtë, po ti ke liftu për me thonë, njerëzit ti e të rrimë. Na këna qëtë ka të njëherë, mi hapën krahtë.
sidomos ato që ka marrë pjesë në për lufta. A din, a ka shku në luft, një jetin përshka e ka pas, Allah e din. E qëto ashtë të rëndësi shumë, nëse e ke pas një jetin për me thonë trim, halkit kanë thonë trim, për nëse e ke pas një jetin për me thonën për Allah, atëre shpërblimin e kita Allah. E mëslip atëre shpërblim pita Allah, pëse se nuk i ka pas një për Allah, për e ke pas për me thonë halkit trim. E Allah dhe gjelën për i thotë, por rejnë, se ti ke luftu për shka për me thonë halkit trim, fe ka dëkil, edhe të kanë thonë njerëzit të thotë trim. Thumë umire bihi fe suhibe ala wejhihi hatta ulkje finna. Pastaj thotë do të mirët edhe do të mrehet zhak. Po që zhak? Me ftyrën e ti për toke. Allah i nërë. Dhe thotë me ftyrën e ti për toke edhe gjujtë në zatë gjehenim. Për shka? Për ata që se s'ka luftu për Allah, po ka luftu për mi thonë njerëzit trim. Që që një puna është e një. Dhe thotë e ka morë shpatën e akon me musliman të ka luftu, ama një jetin mrejna nuk e ka pas për Allah. Një jetin mrejna e ka pas për mi thonë njerëzit trim, isha Allah Zotin Arun, edhe na i pasrën një jetit. Mas këti në thotë, u rëgjullun të alleme l'ilme wa alleme hu, edhe një njeri, i cili e ka mësu ditunin e masën e ka mësu e njerëzve, ditunin. Wa kara el Kur'an, e ka lezu Kur'an, fa utje bihi fa arrefahu ni'amehu fa arrefaha. Edhe masën e bina ta edhe i dinki një metit e veta edhe shka i takon që atina shka ka mësu ilme dhe shka ka mësu dikujna qeter ilmin. Kal, e kam i thonë këtina, fa ma faalte fiha, shka ke punu me burti, shka ka me thonë ki, ka me thonë, ta'allemtu l'ilme wa allemtuhu, wa qara'tu fika al-Qur'an, thot e mësova ilmin e masia ku mësua ilmin qerve edhe ku më lexu Kur'an. Qal kadhab, kam thon Allahu te jalal qurain. Walakinaka ta'allamta al-ilma li yuqal 'alim. Po thot ti ke mësu ilmin për me thon njerëz ti alim. Wa qara'ta al-Qur'an li yuqal huwa al-qari. Edhe ke lexu do thot Kur'an për me thon ti ke as lexues, pi lexuesve të Kur'anit. Fëkat kil, edhe të kanë thonë, dhe thotë njerëzit, edhe alim, edhe të kanë thonë lexues i Kur'anit. Thumë me umire bihi, fe suhi be ala vejhihi, hatta ulkje fin nar, masën e mirët ki njeri, edhe ngrehet zhak për ftyre. Ftyra zhak për tokë edhe gjuhët në gjene. Wa rajulun, wasa Allahu aleyhi wa atahu min asnafil mali kulli. Edhe masën e bini njeri, të cilët Allahu dhul gjelal, i ka dhonë pi loj loj, mallit. Ai ka dhon pasuni, altan, a dela, deva, çka mos, çka dush do thot ketat i ka. Qal, ma taraktu min sabilin tuhabbu an yunfaqa fiha illa nafaktu fiha lak. Thot nuk ka pas një rrug çka akon për më dhon në mendan e unë që nuk më dhon. Do thot ku a dosh më dhon për jetima ka dhon, për xhamia ka dhon, për senet hajrit ka dhonë, për lufta ka dhonë. Dhe thëtë, qka da është da një projekt, di shka për me dhonë, ki e rifi ka dhonë. E shkaj, thëtë Allah, këtë dhebë, thëtë përrejnë, walakinne ke faalte li uqal huel gjawad. Thëtë për ti ke dhonë, për me thonë njerëzit, e kërë ki i gjymërti. Ha? Thumë umere bihi, fesuhi ba ala wajhi, thumë ulke finar, masën e edhe këta, dhe thotë, kanë me morë për ftyre, kanë me ngrej, kanë me në gjujtë në gjëhenem. Këtë hadith e transmeton imam muslimi, dhe thotë, api haditheve të forta, të cilat dhe thotë, e kanë transmetu e buhurera, për kujna, për pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, me këto tre njerëzi, të cilat janë shtresa ma e mirë e shëqnijës, dhe thotë, nuk ka burra ma të mirë, se që ata të cilët e morin shpatën për me dalë, me mbrojten, dinin e Allah dhe gjela. Dhe thë këtë janë burat matë mirë që është një. Nuk ka bura matë mirë se që ata të cilët e lojnë jetën e vetë, e krejtë komplet për me mësu dinin e Allah edhe me mësu njerëzit kajre. Ska bura matë mirë. Po nuk ka bura matë mirë se që ata të cilët Allah dhe gjela një ka dhonë, e ajë më nohë dhe thëtë mi majtë fukarate e timat e dhe thot projektet islame me nxallë dinin. Këto janë njerëzit matë mirë që është një. Ama ne u dhubila, me qëto njerëzi, shkon ban hajgare dhe lunë për shëjtoni alehi lana. Edhe shkon i aprishen një jetin. E si të aprish një jetin, për i matë mirit,
bash ma i keq. E për ata syje dhe thot, duhet shumë me rujten njetin, zemën, edhe mësë me dal, edhe me ba hajgare kush shejtani me neve. Mësë me dal dhe thot, shejtani dhe thot me ba hajgare me neve, po mi rujt këto vepra për Allah, edhe mësë mi zbukuru për me napa njerëzit, po mi ban për Allah, isha Allah, Allah dhe gjilani në ban pëtënit. Për ata syje, pi veprave ma trana qka është, zemën me shtënush, me paslajis zemën. Pi punëve ma trana është kjo, se më falë falë, është me agjinu, agjinan, me shkun haqë shkon, me dhonë, zeqat jep, ama zemën, jetin me pasru, kjo është pi punëve ma të mënoja, isha Allah, dhe gjilat, na i prana. Për ata syje dhe thëtë, punë që kanë ma të mishefta, shpërblehen ma shumë të Allah, pëse se s'ki kujna mi kalzu, po i banë për Allah, isha Allah, dhe gjilat, na i prana. Të regohet për Ahmed ibn Hanbeli, njonin pi djetarët mlaj, që ka është dhe thëtë temelus i një shkollës të fikhur, shka një e katërta e dunjojës dhe thëtë e për cilin, në sahabë vdekis. I kara mo, ishme thonë, të fikht, edhe gjemë të vetë, pja përkujtojnë shahadet, pitojnë o bo, thuj la ilaha illallah. Kishka po thëtë, la ba'd, la ba'd. Jo halo, jo halo. Të gjemë pëtojnë të ishadet, këmë thotë jo halo, jo halo. Edhe kur mas e i dulë të fikti, kur i dulë të fikti, këto të gjemë pëtojnë o babë. Arëzit më në të ratë fikti, në të ishme të ishadet, i të ishe jo halo, jo halo. Shka ke puna jo të kështu? Ti halim i kemë su njerëzit për shahadet. Po o birë janë. Që atërë kur më ratë fikti, erë shëjtonë. E më tha muë, e mërë Ahmed ibn Hanbel. O kur talisit ti, o kur talisit. E ki ka thonë shejtonit, në qatë sahabë vdekis, qka, jo, halas jam kur talisit, halas jam kur talisit. Pse se shejtonin sahatin e vdekis, mundot me të amor imon, me thonë, pave, ola, o kur talisit anë. Ja, i ka thonë, halas jam kur talisit. E kur talisit njeri, kur ta shtin kamën e parë në gjenet. A shtin i kamën e parë në gjenet, e që të kërejnë kur talisit. A më tëri sa, mos hina në gjenet, mos kujtojë dikush me thonë, valla, une u falja shumë, e kdova shumë, e dha shumë, e bana shumë, ja. Po, kur dalëmi për paramandinës Allahu dhe gjilat, e ti pranon Allah i vevrat, e qëtin gjenet, e atëherë dhe thëtë, jena të kurtalisti, isha Allahu dhe gjilat, në aban pitim. Për këtë qështje pra, du të me lutë Allahu dhe gjilat, me i pasru zemrat të vdesë. Mi pasru zemrat, e këto i badetit të cilat i bojna, mi bo veç për Allah. Mos mi bo edhe për si e faqe, se si ti bojna për si e faqe, dhe thëtë smetë, ma kur gjohë, pjasa i veprës. Dhe thëtë e mërë qaj, për cilin dhe thëtë e këna bon për si e faqe, isha Allah Zotin Aru. Lusë Allah, më gjitha, me na i pranu veprat, me na i pasru zemrat, edhe veprat tona më bo për Allah, jo më bo për njerëzit, e kulu kauli hadha, wa stakurullahi li valetun, wa ahiru dawana, in ilhamdulillahi, rabbil alemin.